Pa i politizuar, është sistemi tjetër në po flasim direkt për qamrin. Sa atë, është duke u bërë për qamrin tani? Pa diskutim, ju ja them haptas, nuk është bazgje nga politika shqiptare dhe nga shqiptare, shqiptar, por e kam thonë dhe e them, e kam thonë dhe zërëmërin të përdo, shqede shqiptare do të majnë nismën, që të javë i zgjede të i problemi e shqede dhe. Ne kemi fi gjithmonë të përkohullu për kërë shqede dhe, qëfa probleme, qëfa nevoja shkëm pas shqede dhe. Për shëmull, shqede dhe në Shqipëri ka bërë vareza imaginare për shtarë dhe. Në një kohë që shtarë dhe kanë ardhë si okupatorë Shqipëri, që është e pa faqë. Nëse për mësje shqiptare, ka vrajt, vajt e babalarë, familjëve të veta, qamërinë, dhe nuk godzon do që të shkojë për vendosit të klubit. Ju besoj dhe këni parë në përmet medjeve që popullësia shqiptare qame në mënyrë shumë demokratike, si ma standardeve, shkon të dërvit në qatë botë, parësyje që nuk ka mundësi që këtë vajtë dhe pavet të për vendosit të klubit në mënyrë më kërëte, më dimitoze. Dhe kjo është ajo thëmë që dhe sot dhe është një këtu, dhe kjo si më dhëmë të bojë, bojët për të adetru është edhe një veç, që këtë gjabim një sërojit që ka ndohë, ta kërë i gjemë. Ju keni pasur një eksperiencë personale kur keni shkuar në Paramithinë, nëse në Gabuan. Edhe, a mund në ftisni një pika që kontra rrëth dhe asaj